betejo zojni e kanalot. Një të hapet ai kanalin. Oj zojn, se po ma bitash ti, të lutem. Po. Tani, këtu ka dy pasuri. Po. Se në prokurori keni vajtur ju, s'kam vajtur unë. Kam vajtur. O të lutem, po. Edhe ju dhe dushkun e keni bashkëshatarin tuaj. Po, tani, juve keni jetuar një jetë atje. Se prandaj është ajo thënia të vritesh për një vijë ujë. Për një vijë ujë. Është turp. Pra, sepse juve keni jetuar tërë jetën. Tërë jetën. Këto toka, a kanë pasur vijë kulluse edhe vijë vaditse? Kanë pasur. Shumë bukur. Po, ku ndodheshin zonjë? Ja vijë vaditse që ku ajo po, pra, që them unë, vijë vaditse lart që ka bë boga botërore ne ka. Po, e ka çu çdo parçë. Zoheni. Durim Bedini, prokurori gjyqësor Elbasan, që përshëndesim. Kolegun e nderuar, ju ka bërë një mos fillim të çështjes, sepse ke shkuar i ke dhënë përdorim të tyre ylli dushku. Jo, se më e keqja, gjëngjë, më e keqja është se ai kanal është bën tapitime. Nuk është bokë prona. Shteni, të flasë dy lafe, nuk do flasë më fare. Po, një, për para se të them një lafe, tani dy lafe, pasaj tre lafe. Ylli dushku, e ke hapur të vijën ti apo jo, tani ylli dushku, le të hapi 13 liar atje të vatisin për... Po do ka të fshat duan nga kanale kulluse o zotri. Tani më vjen keq. Kanalet kulluse dhe vadice janë kryesore. Jo, ka pas se ju mbi vadit. Ambient gjëra ti aty o zotri. Kanal vetëm ke vija kullimit kanë marr ujë me zor. Ke vija kullimit e parcel sebe kanë marr ujë me zor. Parcela tjetër po. Ky nuk ka qenë në Shqipëri, por ka qenë në Zonë. Dhe këta persona që kanë marrë ujë ka ajo vijë ku ndaje me këtë, edhe e lam me mirë me vetëm me familjen tonë, me besimin tonë, edhe i dini këto persona vetë. Ylli dushku. Edhe tani ata na bllokojnë. Për 13 metra lart më futet. Edhe thonë akoma do marrim ujë këtu. 32 lën tokë me ka prish. Për 13 metra lart, pse sa hapi ylli dushku i thuin në telefon. Dhe ta hapi, po bëjt udi, ja udi. E kupton që ty të thot policia dhe shteti që ke mbyllur kanalin kullus, nuk e ka mbyllur. Ne ke sjell dëmtim atje. Nuk e ka mbyllur. Ti ke vajtur të denoncosh, ato të denoncojnë ty. E kupton apo jo? Po. Tani të lutem Ali. Letrat i kemi këtu. Letrat i ka. Totali, prandaj te me ulli të dy me pesë. Tani ka si metër më tepër. Zonja do ti përgjigjesh se i ke çuar ujin te dera. Tani mos u justifiko. Mos u justifiko. Nuk justifikohen. Ka shej kanali aty nuk ka. Ti të marrësh 10 metra katror tok. Kjo tjetra 12.000. Kanë ndrumë me brozinë e vogël. Asi keni ndërruar këto tokat, lutem. Nuk e kanë ndrumë këto, e kanë ndrumë me brozinë e vogël. Ene kjo nuk. Keqe, nuk e di, të përgjigj ylli dushku apo s'të përgjigj. Kanalet me harta, pse i kanë. Po na përgjigjet ylli dushku, po çfarë do na thot ylli? Pse s'i hap kanalet me harta? Ku a marr vendimi i bashkisë që në 2022? O zotri, Këshilli Bashkiak ka marr një vendim. Jo. A të lutem shumë tashti, të lutem shumë. Po mirë, a ke lexuar këtë vendimin e Durim Bedinit? Durim Bedini është prokurori i dërruar i qytetit tuaj, o zoti. Është një kolegu im. Tani të lutem, kolegu i dërruar. Çe kanali është ke 137-a është pronë që mallses, që ka ble pronë borzerit tem. Nuk është pronë teme. Do jeni. A kanë pranë ti tani dhe ka ble tokë? I me potestë ta vrasë ylli dushku, hyje hapo me zor. Pranë tjetrit. Qysh vetë unë tokë të tjetë tjetërit të hapë kanali Zoja Eni? Nuk futëm pranë tjetrit, sa e ka që e marcea. Ka për letër, thot hapë kanali për 5 ditë, qysh të junë këto ka tjetrit? E ka tjetrit pranë. Atere. Qa pritet i deri me më i Zoj, pëse si kërpove ti? Po qa pritet i që nuk vajta unë atë, nuk kanë vajtu atje. Pëse si kërpove këto gjerë? Nuk kanë vajtu. Po ja le tokën tjetrit. Tani, në darë, jo, duhet të bëjmë pak publicitet.